A dëgjon? Të dëgjon shumë mirë, më dëgjon? Në regull, po, jemi drejt për drejt. Atëherë, ka rreth 10-15 minuta që mjekët kanë nisur një protest, në shenjë një indignate ndaj vendimit më të fundit të drejtorisë spitalit Nën Tereza, për shkarkimin e mjekut Ilir Alkja, i cili është pjesë e QKU-mit, Qendrës Kombëtare të Urgjencës Mjekësore, por një herazi është nën varësinë e spitalit Nën Tereza, me njëherë pas shkrirës së urgjencës paramedikale, pra urgjencës paraspitalore të Tiranës. Kjo urgjencë u shpërbën në tre grupime, të cilat u atashuan pranë spitaleve terciare, Nën Tereza, Spitalit të Traumës dhe Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi, aktualisht COVID-2. Pra, mjeku Ilir Alkja ka qenë me punë pjesë e QKU-mit e urgjencës kombëtare, por si pjesë organike në Spitalin Nën Tereza. Vendimarrja e Spitalit Nën Tereza për shkarkimin e mjekut të urgjencës, i cili ishte nga dita e parë dhe deri ditën e fundit ka shërbyer si mjek për pacientët e Covidit, konsiderohet e papranueshme në kushtet kur Shqipëria nuk e ka luksin për të shkarkuar mjek, aq më tepër në kulmin e pandemisë dhe në një situatë që gjithnjë më shumë varfrohet për shkak të ikjes masive të mjekve kryesisht drejt Gjermanisë. Pra ne jemi në kushtet kur Shqipëria ka të paktën në 5 vitet e fundit mbi 800 largime mjekësh, bluzësh, bardha drejt perëndimit, kryesisht drejt Gjermanisë. Shkarkimi i mjekut sipas kolegëve të tij, po më konkretisht, sepse ka qenë diçka e nisur siç thot mjeku Alkja edhe më parë, por merrem pak me daljen më të fundit për para publikut për mes ekranit të mjekut Alkja. Në News 24, në emisionin kjo javë, ku zhvillova një bisedë ditën e shtunë me të, e ku dha disa deklarata nga ato çka kishte prekur vetë sipas tij në punën e tij të përditshme në urgjencë. Ndalemi pak këtu dhe si ju bë komunikimi për rishikimin e marrëdhënieve të punës në datën 24 dhjetor. Atëherë, fillimisht mjeku Alkja i është bërë një vërejtje dhe një pezullim në mars të këtij viti, madje u konsiderua edhe si shkarkim. Fal presionit të kolegëve të tij dhe presionit të madh në rrjetet sociale, mjeku rimor sërish në punë. Pas asaj dite, mjeku Alkja ka qenë shumë aktiv duke deklaruar me foto, me pamje, me zërin e tij, me mesazhe në Facebook, të gjitha problematikat që ai haste në menaxhimin që bëj nga Komiteti Teknik situatës pandemike në vend. Duke filluar që nga mungesa e veshjeve, e më pas tek problematikat e tjera siç ishte problemet me oksigjenin në autoambulancë, qëndrimi i gjatë i pacientëve në autoambulancë me orë të tëra, dhe mbrim pastaj tek dita kur doktor Alkja bëri deklaratat në emisionin tuaj, pra që ju e drejtoni, por në News 24, ku tha gjëra shumë të forta, gjëra të vërteta, gjëra që ne i kishim thënë, por i kishim thënë nga jashtë rrethimit Covid, ndërkohë që doktor Alkja ishte brenda sistemit dhe saktësonte gjitha problematikat që ne i kishim thënë dhe më herët, dhe problematika më kryesore ishte qëndrimi gjatë i pacientëve në autoambulancë me kosto deri njerëzore. Ajo që u tha më pas pas daljes në emisionin kjo javë, doktor Alkja u thirr për rishikimin e marrëdhënieve por me spitalin, por nuk ju komunikua as një lloj ankese me shkrim apo një shkarkim me shkrim. Po. Vendimin e mori më pas, siç thotë dhe doktori, disa ditë më pas me zarf. Pra, doktorit nuk ju komunikua drejt për drejt nga drejtoria e spitalit, por ai e ka marrë vesh në skandal. Unë do doja të lutem të afroje mikrofonin tek mjekët, që të flasin vetë kolegët e ti për çfarë protestojnë ata sot, si e mendojnë vendimin për Alkja. Jemi live. Unë mendoj që do jetë për të gjithë, do të jetë një prononcim për të tërë. Kështu që ta kemi kurtuar. Kuptoj, po thjesht dy fjalë, çfarë mendoni pse erdhi ky shkarkim?
Jo, nuk i bazojmë fare kësaj pjesës së shkarkimit, le ta vlerësojnë tjerët, po. Mesazhin tonë do të vlerësojnë. Le ta lëm për pak momente që okay. Flasim. Okej. Do të ketë vetëm një mesazh dhe do të jetë një mesazh i unifikuar i sindikatës. Atëherë sindikata do flas me një z, nuk do të ketë intervista me mjekët, do të flasi një person në emër të gjithëve. Le të presim se çfarë do të thotë sindikata pra në zërin e saj. Kujtojmë që sindikata është krijuar para një viti, ka patur disa dalje në këtë periudhë kohore që ka përkuar edhe me pandeminë, ku ka ngritur problematika serioze që sipas saj po ndodhin në sistemin shëndetësor dhe që kanë të bëjnë veçanërisht me përballjen e mjekëve, bluzave të bardha me virusin, duke nisur që nga mungesa e mbrojtjes personeli mjekësor në Tiranë dhe në rrethe, kryesisht në rrethe, pra në nivelin sekondar dhe primar të mjekësisë. Po? Një vështrim të shpejt, lutem, cilët janë mjekët që janë pas teje, çfarë pozicione kanë, nga sa mundet edhe të shquash apo të njohësh, shkurtimisht lutem. Atëherë, mjekët pas me e janë të gjitha shërbimeve. Kemi mjek të shërbimit urologjik, kemi mjek të shërbimit neurologjik, kemi mjek të imazherisë, mjek infeksionist, kemi mjek të smundjeve interne, kirurg kemi pjesë në protest, dhe mjek të urgjencës. Pra, nga ajo që unë dalloj në këto momente, kemi nga të gjitha shërbimet përfaqësues të bluzave të bardha. Nuk është se janë nga njëjti shërbim. Mikrofonit. Atëherë në këto momente do të ketë një deklaratë nga... E ndjekim Erion në lëmë zërin e mjekëve tani? Atëherë, doktor Stroni flet në emër të sindikatës të punonjësve të shëndetësisë. Okej. Atëherë, jemi përpara një situate që praktikisht dita e data 31 ne bëjmë të mundur gjithmonë, kemi një ritual ku bëjmë ndarjen me njëri tjetrin dhe takojmë duart për një vit me suksese. Dhe ky ka qenë dhe rituali i çdo viti. Këtë vit ka ndryshuar në fakt. Edhe si pasojë punës, një pjesë e mirë e kolegëve tanë janë të detyruar të ndjekin pacientët dhe detyrimisht do duhet që të vazhdoj kjo punë. Një pjesë tjetër, mos haroni që disa prej tyre janë, po kalojnë Covidin, po kalojnë të lloj smundje. Një pjesë tjetër, ju e dini që janë ndarë nga jeta dhe tashmë ne kemi dhe këtë lloj problematike ku shikojmë që kemi luksin si një shteti vogël, pavarësisht që jemi të vegjël në numër, por njëkohësisht kemi dhe një mungesë të theksuar të mjekëve. Kemi luksin që të nxjerrim nga fronti i parë mjek të cilët arrin ta bëjnë punën e tyre në llogore të kësaj lufte. Nëse do kthehem në histori, në rreth 85-90 vite përpara, dikush nga zyrtarët thuash që do futet në burg se ka shamretin. Para 35 vitesh, dikush thuash që është armiku i klasës dhe rrjedhimisht duhet të shkoj për riedukim në ndërtim. Sot thuhet që ka shkelur kodin etik. Në një kohë kur një mjek nuk mund të dënohet ose të krijoj një vdekje profesionale, nuk duhet të ndodhi kjo gjë, pikërisht për faktin sepse janë asete të çmuara në veçanërisht në këtë lloj situate që po kalojmë. Dhe më vjen keq që gjendemi përballë kësaj situate që normalisht do duhet që të kemi një lloj përkrahje jo vetëm për shokun ton, por edhe për ata të cilët kanë qenë edhe ndoshta edhe më përpara me të njëjtën motivacion. Nëse shikohet dhe në betimin e Hipokratit që ne kemi bërë, por jo vetëm, mjeku shikohet dhe dënohet nga kodi penal vetëm kur me veprimin ose mos veprimin e ti arrin të shkaktoj vdekjen e një personi. Sot ne nxjerrim, bëjmë një vdekje profesionale të një prej kolegut ton me dëshirë. Kjo është e papranueshme. Dhe kjo është dhe arsyeja pse ne jemi mbledhur sot këtu, në përkraje të
këti kolegu dhe jo vetëm, nesër pas nesër, me këtë lloj ritmi mund ta ketë kushdo isen e vetë, por nuk është rruga e drejtë që do duhet të zgjidhen problemet. Rjedhimisht, mendoj që do duhet një lloj bashkëbisedimi ose një ulje tensionesh dhe ajo që është më problematike është fakti që është e sigurt që ky koleg do fitoj në gjykat, do fitoj të drejtën e tij. Sepse siç u thash, u perifrazova pak më përpara që mjeku dënohet vetëm atëherë kur me veprimet ose mos veprimet e tij shkakton vdekjen e një pacienti, gjë që nuk ka ndodhur me këtë koleg. Rjedhimisht them që ky do e fitoj betejë në gjykat, por ato para që ai do fitoj pa punuar, do dalin nga xhepat e popullit. Në një kohë kur do ishte e mira që nëse kjo do ndodhi kështu, le të dalin nga xhepat e drejtuesve dhe të jenë ata që ta paguajnë dhe kështu do mendojnë shumë herë më mirë se si mundet të dënohet një mjek i cili është në frontin e parë dhe në krye të detyrës. Ky është edhe mesazhi që do doja të përçoja për median, ndërkohë që siç e shikoni, njerëzit ose mjekët e tjerë, por jo vetëm, dhe infermierët janë në përkraje të këtij kolegu që sapo ju thash. Sprashtohet mundësia që sindikata dhe kryesia sigurisht